Aktualisht pra në konviktit për Enki Jakova në Shkodër janë regjistruar 20 nxënës. Si pas drejtorit Ervin Gjini, ky numër është i njëjtë me një vit më parë, por pritet që të rritet për gjatë javë vijuese, pasi regjistrimet vjojnë ende. Regjistrimet në konviktin e Shkodrës për Enki Jakova janë si vjetë të këtë njëjtë nivel. Numri i nxënësve është të regjistruar është 20, por kemi kërkesa edhe nga studentët e tjerë që do vinë të regjistrohen. Kryesisht nga shkolla industriale, e cila ka pas edhe një fluks regjistrimesh si vjet të madh. Tarifa mbetet e njëjtë, Gjini, 220 lekë të rinë në ditë, por pjesa më e madhe e tyre kanë bursa. Qeveria ka akordon çdo vit bursat për indekt prioritare, ndërsa bursat ekonomike i fitojnë gjithë ato student cilët janë në nevojë ekonomike. Ndërsa çmimi për ato që nuk fitojnë në bursë është rreth 2200 lekë të vjetra ditë ngrënia. Pra, kur ato janë prezent, fillojnë në llogaritet 2200 lekë. Në konviktin Prenk Jakova këtë vit, regjistrimet kanë qënë nga qytetet të ndryshme, mes tyre Librazh dhe Klos.